Jo, korrekt. A i tha se kryeqyteti ka marrë më pak mbështetje se shumë komuna tjera më të vogla. E Gjaferi tha se të gjithë qytetarët që jetojnë në Prishtinë dhe marrin shërbimet, por që nuk duan që të ketë zhvillim, kjo sipas tij shihet nga investimet e bëra. Investimet për vitin 2024 nga niveli qendror janë jo racionale, jo korrekte. Këtu shohim në tabelë që investimet kanë marrë komunat ku qeveriset VV-ja. Pra nuk ka një racionalitet të shpërndarjes. Pra ne si Prishtinë krahasohemi me Kamenicën e jemi me ulse shtimja në financim të investimeve kapitale. Këtu shihet edhe fokusi i qeverisë ndaj qytetarëve të Prishtinës. Jam shumë i zhgënjur. Ne kemi pas projekte të cilat kemi kërkuar dhe në takim me kryeministrin Kurti për kraje për Prishtinën dhe këto projekte nuk figurojnë. Pra i kemi dy projekte, një shkollë dhe dikon mbi 1 milion është vlera të cilën e jep për nënkalimin në rrugën A. Në total është 2.300.000 investimi që do të ndodhë në Prishtinë nga niveli qendror për vitin 2024. Gjithë këta qeveritarët jetojnë në Prishtinë, i marrin shërbimet në Prishtinë, për Prishtinën nuk e shohin të zhvillueshme dhe nuk e dojnë zhvillueshme vërejt në pjesën e investimeve të cilat i kanë ndodhë. Prishtina me imledhë këtë banort, cilët kanë bosh përndarje bugjetore, nuk dalin sa janë në Prishtinë. Pra dhe shumica atyre vinë Prishtinë, jetojnë Prishtinë edhe normalisht që kthehen pastaj në qytetet e tyre. Aq ka është kriju kështu një situatë e nivelit qëndror me nivelin lokal, ku pe them që mës t'na përkrahin nga njerë heq, po mës t'na pengojnë zhvillimin ton, edhe ne kemi mjetet të bëllshme, por në ta kalojnë pra bartin e mjetëve në ko, mës nga pengojnë bartin e mjetëve, mës nga pengojnë në realokimin e mjetëve, dhe këto janë të mjaftushme ndoshta dhe për neve që me ecë, pa tjetë nejemi duke ecë në projekte të mdoja, nuk nëllimi, por kjo është situata me nivelin qëndror. 10 euro për banor ka investu qeveria në investime kapitale për banor të Prishtinës, 100 euro për 100 euro ke për Gjilanit, të Kamenicës ke për të njëjtën. Pra, kur e shohim, janë 4 top komunat, ku qeveriset VV-ja janë në kryet listës, ndërsa gjitha komunat tjera janë poshtë saj. Investimi në Gjilanës e Zgaboj ke mbi 6 milion euro, ndërsa komuna e Prishtinës e ka 2 milion 300.000 euro. Merë numrin e banorve, edhe, si me thonë, kjo nuk dënë koment shkrira bugjetore. Ne nuk jemi kunder asë një investimi në komunat ku janë të Kosovës dhe dëshirojmë që zhvillimit jetë, si me thonë, i gjëmbar, por duhet këtë qasje ku ka banor, ku kemi, si me thonë, situatat cilat, ku i kemi projektet e krymet, cilat ja kemi prezentu dhe kryeministrit që të financohën këto projekte, sepse në funditës qeverinë e kemi në mes të Prishtinës, këtë pjesën e Kolonës e përjetojnë prap ata, edhe kjo është situata me cilën jemi përballë, është jo korrekte shpëndarja, është jo racionale, pra është partijake. U rikthyem përsëri në studio tashmë me temë ndryshe, sepse Federata e Futbollit të Kosovës ka ndarë çmimet për më të mirët e vitit 2023 në futbollin kosovar. Për të mësuar se për kë u ndan ato çmime, në studio tashmë kam edhe kolegën